Një ditë pas takimit me kryeministrin Edi Rama në presidencë, ku temë kryesore diskutimit ishte marrëveshja e detit me Greqinë, kreu i shtetit hedh dritë mbi fazën e dritanishme të negociatave. Jemi në një proces për të marrë vendime të mëtejshme, pasi institucioni presidentit pret informacione edhe më të plota sipas standardeve më serioze që meriton rëndësia e kësaj çështje. Por kujt i referohet presidenti Meta kur shprehet se informacioni nuk ka qenë i mjaftueshëm? Kryeministri Rama nuk ka ardhur për të informuar për ecurin e negociatave, sepse ai nuk është përgjegjës i drejtë për drejtë apo negociatori drejtë për drejtë në këto çështje. Ne thjesht kemi bërë një vlerësim të situatës deri tanishme, edhe të perspektivës për të ecur drejt mundësisë së finalizimit të marrëveshje sa më shpejt jetë e mundur, gjithmonë në respekt të kushtetutës Republikës Shqipërisë dhe të vendimeve të gjykatës kushtetuese. Kështu që çështja e komunikimit deri tani ka qenë përsa i takon informacioneve me Ministrinë e Jashtme, pasi ajo ka qenë koordinatorja përgjegjëse e gjithë këtij procesi. Edhe pse nuk dha asnjë detaj se kur pritet të nënshkruhet marrëveshja apo mbiqëndrimin e tij, Ilir Meta ripërsëriti dhijen e kuqe. Të gjitha vendimet e institucionit të presidentit do të jenë në përputhje me kushtetutën edhe në përputhje me përgjegjësitë që takojnë këtij institucioni, ashtu sikur se besoj se edhe gjithë institucionet e tjera kanë përgjegjësitë e tyre, të cilat do t'i ushtrojnë në kohën e dur. Ministria e Jashtme bëri të ditur pak ditë më parë se negociatat me Greqinë ende vijojnë. Deri më tani janë zhvilluar dy raunde bisedimesh, një në Tiranë e një në Athinë.